ju përshëndesim, po ju tregojmë përsëri detektorin Nocta Impact. E kemi nxjerrë këtu të gjithin, me të gjitha pjesët përbërëse të ti, dhe do t'ja u tregojmë një nga një të gjitha pjesët dhe mënyrën se si montohet detektori. Fillimisht po ju japim disa detaje për detektorin Nocta Impact. Është detektori me 12 programe, është aktualisht detektori në mundja në botë, kërkon nga 0 dhe në 2 meter thellësi në varësi të madhësisë të objektit. Ka 3 vite garanci nga kompania Metal Detectors dhe nga kompania Nocta Macro dhe shoqërohet me manual përdorimi në gjuhën shqipe. Vazhdojmë tani pa humbur shumë kohë me detajet dhe me pjesët përbërëse të detektorit. Kjo është pjesa kryesore e detektorit ose pjesa e komandave. Dhe pastaj vazhdojmë me plakat e kërkimit, që është plaka e vogël e kërkimit. Plaka e mesme e kërkimit dhe plaka e madhe e kërkimit. Këto janë boshtet. Kemi kufjet e detektorit dhe pastaj të gjitha aksesorët, baterit, karikusit e baterive. Kemi mbështetësin e të tjera. Ndërkohë ne do t'ju demonstrojmë edhe mënyrën se si bëhet montimi i detektorit, duke filluar që nga nxjerrja nga çanta. Detektori vjen i paketuar në këtë çantë këtu. Të gjitha këto pjesë përpara janë futura në çanta dhe pastaj ne do vazhdojmë t'ju tregojmë mënyrën se si montohet që nga fillimi. Fillimisht do vendosim të pjesa e poshtme e boshtit, do vendosim gominat plastike në të dyja krahët e saj. Pjesën e poshtme të boshtit do ta vendosim te plaka e kërkimit, po përdorim plakën e madhe 40 cm të kërkimit. Vendosim këtë pjesën plastike nga njëra anë e plakës për ta fiksuar më mirë. Fuzim fujin plastike. Dhe bëjmë shtrëngimin. Nuk është të thënë që të shtrëngohet shumë këtu, që të kemi mundësi që edhe ta lëvizim kollaj plakën në momentet kur duam ta vendosim sipas pozicionit në tokë. Kablin i cili është i montuar te plaka e kalojmë në brendësitë të boshtit. Marim pjesën e sipërme të boshtit. Kunjat këtu janë për të rregulluar gjatësinë e boshtit. Nëpërmjet mbylljes të kunjës ne kemi mundësi të shtrëngojmë. E fusim në këtë mënyrë derisa të na dalë kabli nga ana tjetër. Dhe pastaj do bëjmë bashkimin e kablit mbyllim vitin këtu. Në të njëjtën mënyrë rapim kunjin këtu. Dhe bëjmë shtrëngimin duke mbyllur të dyja kunjat. Me rëndësi është që kunjat shërbejnë për rregullimin e gjatësisë të boshtit në varësi të gjatësisë të secilit nga përdoruesit. Këto këtu janë kemzat të cilat përdoren në mbështetjen e aparatit. Demonstrojmë edhe vendosjen e këmbëve. Dhe bëjmë shtrëngimin. Në çdo moment aparatin mund ta mbështesim kudo, duke përdorur këmbët që mos bëhet pisë edhe pjesa e poshtme e aparatit. Ky është një Nocta Impact i montuar. Përveç këtyre kemi edhe aksesorët e tjerë, që është mbulesa e pjesës këtu të komandave, është mbulesa tjetër e njësisë e pjesës të mbrapa dhe disa aksesorët tjerë. Do marrim bateritë.
Baterit vendosem tu të pjesa mbrapa. Për vendosin e të 4 baterive, janë 4 bateri nga 1.5 volt. Në këta një pak ka bateri të karikushme, gjithashtu ka shëshërohet me, edhe me karikuesin e baterive. Në këtë moment, detektori është gati për punë. Përveç detektorit në këta një pak dhe pjesëve të ti përbërës, aksesorve të ti, këtu si të shikoni kemë vendosur në këta pointer, kemi vendosur thikën Premium Digger, lavirësin London 1, dhe librin me shenjat dhe thesare. Të gjitha këto, si që shikoni, kemi përmbledhur një paket të cila ju vjen më shumë në ndihmë thesar kërkuese, duke menduar që janë elementë të cilët shërbejnë qoftë për gërmimi, qoftë për detektimin në afërsi, qoftë libri i cili ju shërbejnë në përmjet ti, në përmjet atyre informacioneve që a i ka, që juve të shikoni moneda, të shikoni arta, të shikoni shenjat thesaresh, të shikoni shenja në përshkëmbinjë apo vendet të tjera. Pra kemi menduar që të gjitha këto produkte t'i bëjmë bashkë. Duke ju falenderuar, ju them që mund të na ndiqni në faqen tonë të webit, në Instagram, në Facebook, mund të na bëni subscribe në YouTube. Gjithë të mirat, punë të mbarë.